Ju jeni këtu? Mi jeni këtu. Kjo është një strukturë përmirësuar e asaj që shikoni këtu. Do të thonë e plotësuar me ato që mungojnë. Ne jemi këtu në këtë. Atëre, kjo shikojmë shtatën këtu. Një mur ndër port thotë, e cila mundësonte kalimin e besimtarëve në pjesën e ulët të kompleksit. Atëre porta është ajo aty. Porta. Gjashta është muri, po. Treshi i bie kjo këtu që është e ngritur këtu. Treshi. Hajde,
Secondo. Mozart.